por Gjemajlit nuk i ka shpëtuar as puna e kryeministrit Kurti, për të cilën ai thot se nuk po e vlerëson punëtorin. Për një që po dolën jashtë llojës, mu më mërmene që shteti ka fojët të. Se bat? Se punon gjithë ditën, ka me punu në dërtim të arihi. Edhe është jenë me punu me 2 motor, 3 motor, sele kytë me quë, edhe mos më omi se ajab 300 euro, 200 euro se ajab. Ja, po dhimën batrinia që po dalin, po ikun jashtë? Po mëdhimën, po që shumë mëdhimën. Po këtu shteti ka fojët. Këtu shteti ka fojët, se shteti mund me ta rritën rrugën, se pare ka pasën, kanë thonën se kone e luftës, para luftë kanë thonën. Ka më arë një vëkt që me lukë dukatit me hongër. Erdha i vëkt, arë që i vëkt. Pa hanë me lukë dukatit dikush, dikush pa hanë me asë me lukë drunit nuk pa më në hanë. A me hongër pa arë me lukë dukatit një me, dikush pa hanë. Sa pare o hinë Kosovë, këtu mu pas morë realiteti që është duhet shteti, mu formu, kura formu shteti, pasha zotën, asë një jashtë nuk ishtë dollën. Po ta është këti ndollë jashtë. Një PM ka përnuar 11 muaj, që unë përmër shemën, në mësë parin një PM tem, 11 muaj ka përnuar, privat në ndërtim të ari ka punua 10 katë shpijat të qëke. Edhe kur një rogë nuk e ka dhunë në veç her 10 euro, her 50 euro, her... E ka posë ka 10 euro ditën e ka posën. Me punua në 7 katë, me bojtë në beton, me bojtë në maru ndërtesa. Edhe kur rogë nuk e ka dhunë në merkeveresi në shiture, së mu i ke me lau borëshin. Edhe i ke shkoj në Gjermoni, pasha zotën. Atje 3.000 euro i merë fasad, që i bon fasadat 3.000 euro i merë. Qëta shakonën që të shtunin në shku 2. Në kanë morën, kanë i pasërëm. Për e atje të ka thunë me rëzgjë dhe të firmës këtu. E na parë t'i lojmë. E na ka nejten 10-12 ohë, ka nejten e në shkuë të shtunën, pasha zotën, porët në fitue, edhe punën nuk e ka sa tronë, sa ka posë këtu. E të shë përshka me nejten të këtu. Që 3 vjetë benzionin, s'na kanë rritën, neve s'na kanë rritë benzionin, heqë. Sa se... Së rritë, s'donë më rritën. Pase për Albin Kurtin? Për Albin Kurtin, si. Kjo Albin Kurtin, nuk e di kjo, a është... S'pe di, a o me neve, a me kongësht, a me dreshin, a me kongësht, nuk e dim. Nuk më mujna kërkush miran fije, këti në rogën së rrit, benzorën së rrit, punëtorën së siguran kërkun hiq, s'ki sigurim, e të është. A pak qyrë, sukur ata që kanë qyrë për pora me hungër për e jeti, a shka atë e bunë nuk përdi.